Rreth 200 banorë të fshatit Bukovisht të komunës së Saraj dolën në protestë për shkak të mungesës së ujit. Ata thanë se me këtë problem po ballafaqohen gjatë kohë, ndërsa janë detyruar të bllokojnë rrugën në hyrje të Sarajit. Që një muaj e gjysë pikë ujë s'kemi në cel fshatin. As ujë pishëm, as... As pishëm, as papi, as kurxha. S'kemi fare ujë. Që si e shef me shishe, bomi i darë për pije, në për fshatra, në Saraj, në dim, kërkojmë kamos, ujë s'ka allë. Banorët fajson komunën për neglijgjens të punive dhe rregullimin e ujësielësit në këtë fshat, që gjendet vetëm disa kilometra nga burimi i Rashes, nga i cili furnizohet me ujë qyteti i Shkupit. Kryetari i komunës Bekim Murati sot ishte i pakapshëm për mediat, por një javë më parë i kontaktuar nga televizioni 21 theksoi se ky problem ka komplet tjetër konotacion. Sipas tij, banorët nuk e paguajnë ujin që shpenzojnë. Kryetari i kësaj komunie madje tha se banorët e kësaj zone ka 3 vjet që nuk i shlyen faturat e borxheve. Murati porositi që sa më parë të paguhet borxhi, aq më parë do të kthehet uji. Por kryetari i këshillit protestues ka përgjinishtruar pohimet e kryetarit të komunës. Sa i përket deklaratës së kryetarit të komunës së Sarajit, të dhënë për televizionin 21 në protestën e kaluar të ditës së premte, se ne gjoja nuk kemi paguar fatura dhe kemi borxhe. Ne si banor të fshatit Bukovic e demantojmë dhe i apelojmë kryetarit Bekim Murati se si mund të paguajmë fatura për shërbim që nuk na është ofruar. Këtë më së miri e tregon edhe përgjigje e ndërmarjes publike ujësielësit i Shkupit me datë 3/5/2016. Banorët e Bukovicit theksojnë se nëse problemi me ujin do të vazhdojë të mos ketë zgjidhje, ata do të detyrohen që fëmijët e tyre mos t'i lejojnë të shkojnë në shkollë, për shkak se edhe aty nuk ka ujë.